Është ibadet tjetër është leximi i Kuranit. Leximi i Kuranit s'ka dyshim se çka tregon kjo për besimtarin? Nëse është vazhdimisht i lidhur me Kuranin. Është i lidhur me Allahun Azza wa Jall, është lidhja litari i lidhjes mes robërve dhe krijuesit është pikërisht Kurani. Kurani është ai që bëri atë diferencën, atë vlerën e madhe që ja dha edhe Ramazanit, edhe profetit, për dhe natës së Kadrit. Kanë thënë dietarët pikërisht që Ramazani mor këtë vlerë kaq të madhe për shkak të zbritjes së Kuranit. Kurse profeti mor këtë vlerë kaq të madhe për shkak se këtij profeti u zbrit Kurani. Nata e Kadrit për shkak se në të zbriti nata e Kadrit dhe ai besimtar dhe ajo familje e cila lexon Kur'an as më tepër që lexon Kur'an, as më shumë janë të lidhur me Allahun subhanahu wa taala. Kurani është dritë, Kurani është udhëzim, Kurani është mëshirë, Kurani është shërim për smundje të zemrës, për smundje të shpirtit, për smundje sociale, për smundje familjare, shoqërore e kështu me radhë. Ato ku ka Kur'an, ato ku lexohet Kur'an, ato ka bereqet. Madje ka thënë profeti alayhi sallam që në shtëpi që lexohet vetëm surja Bekare, jo tërë Kur'ani, po surja Bekare. Në shtëpi që lexohet surja Bekare për 3 ditë rresht nuk mund të futen shejtanet. Madje shejtanet të cilët janë goxha të dëmshëm. Çka tregon për vlerën e madhe që ka leximi i Kuranit, s'po flasim për shpërblimin, sevapet, një shkruajnë me 10. Vetëm në aspektin e mirëqenies, rahatisë familjare, shoqërore, individuale që ka nevojë robi, ka nevojë të lexojë sa më tepër Kur'an. Allahu azza wa jalla man a'rada an dhikri, ai cili ja kthen shpinën librit tim, përmendjes time, ai do të ketë një jetë të zot me plot probleme. Andaj mendoj që Kurani do duhet që besimtarët më njëherë ta fillojnë hatmen e re, dhe nëse me një kalkulim të thjeshtë disa dietarë kanë përmend për shembull nëse gjatë çdo namazi lexon 4 faqe, pas çdo namazi ose para namazit, 4 faqe është një 10 minutësh për ata që lexojnë ngadalë, kurse për ata që lexojnë më shpejt janë 5 minuta. Nëse ja kushton për çdo namaz 4 faqe, në ditë i bën me lexuar 20 faqe një gjës për 30 ditë. Një hatme në muaj sërish. Një hatme në muaj që me qenë jashtëzakonisht, dhe kjo është një praktikë jashtëzakonisht lavduar edhe prej selefit dhe prej dietarëve. Nuk kanë menduar se nuk është e mirë për besimtarin që me kalu muaj e mos me bë një hatme.